Konflikti politik ndërmjet mazhorancës dhe opozitës u reflektua që në vendimin e parë që mori parlamenti dalin nga zgjedhjet e 25 prillit, donse ishte parashikuar një seancë rutinë ku do të miratoheshin anëtarët e organeve drejtuese. Parlamentarët dëshmuan tensionin që ekziston ndërmjet shumicës dhe opozitës. Shumë të gjatë se të gjithë ata që shkelin rregulloren dhe etikën e kuvendit. Shkak i këtij debati u bën ndarja e deputetëve nëpër komisione parlamentare, ku 4 deputetët e LSI-s nuk kishin regjistruar. PS-ja kërkoi tejkalimin e kësaj pike të rendit të ditës, ndërsa opozita shtyrën e seancës. Si zgjidhi u gjet votimi dhe socialistët treguan supremacinë e tyre në sallë. Unë nuk e fsheh keqardhjen lidhur me mungesën e arsyes për t'u larguar nga një seancë e cila, siç përcaktohet në rregulloren e kuvendit, është një seancë dakordësie plot, sepse në fund fundit subjektet ose grupet parlamentare miratojnë propozimet e tyre. Kjo bëri që legjislatura 10 e kuvendit të Shqipërisë shënonte braktisjen e parë në sallë. PD mori vendimin për t'u larguar, vendim të cilin e ndoqi edhe Sali Berisha, ku pak më parë kishte dorëzuar kërkesën në kuvend, duke deklaruar se ishte pjesë e grupit parlamentar të PD-s. Arsyen zyrtar të largimit, demokratët zgjodhën ta tregonin nga selia e tyre. Për fat të keq që në seancën e parë me të dyja këmbët u shkel rregulloria. Dhe u shkel për çfarë? U shkel rregulloria për të zvogluar hapësirën e përfaqësimit të opozitës në kuvend. Kjo është e papranueshme. Kjo është diçka që nuk duhet ta bëj askush. Opozita në parlament ishte ndarë. Largimi nga salla nuk e ndoqi LSI-ja, e cila qëndroi, ndërsa deputetët e dalë nga lista e PD-s ishin të unifikuar, ku tashmë nga koalicioni PD-AN janë krijuar zyrtarisht tre grupe parlamentare, njëri Partisë Demokratike, ndërsa tjetri është grupimi Alianca për Ndryshim, me në krye Fatmir Mediun. Grupi i tretë opozitar kryesohet nga Mesila Doda, dhe në përbërje ka tre deputetët e PD-us, së bashku me 4 deputetë të huazuar nga PD.